të kemi parasysh se shejtani nuk na lën shumë rahat, shumë të qetë në rrugtimin ton drejt xhenetit. Përkundrazi, ai do të mundohet që ne të na devijoj në çdo moment, çdo çasti. Ai do të mundohet që edhe pas një viti, 2, 3, 50 në islam, prap të mundohet që skurta në rrugë që të lajthitin dhe të bëjnë ty të devijosh në një moment apo tjetër. Pra, të gjitha këto janë momente që duhet ti kesh parasysh se ndodhin dhe ideatori i tyre, inxhinieri i tyre është shejtani. E ti, mbi të gjitha duhet ta mbash parasysh se vëllai është vëlla dhe raportet me të duhet ti ndërtosh, ti mbash, ti kultivosh të pastra dhe asnjëherë të mos i kputësh. Por, problemi tjetër që ti kesh fash dhe ke përmend në këtë paraqitjen tënde, e thënë se kemi punë nga njëherë jo, kemi borxhe e nuk po mundemi me i la, jo vetëm unë, por edhe vëllezërit e tjerë, ndërkaq të afërmit, pra miqësia e dajt e tjerë nuk na ndihmojnë. Vërtet, futja në borxhe është çështje shumë e prekshme, sepse ne e themi shpesh njeri nuk hyn prej qefit në borxh. Megjithat, kjo rregull ka filluar që të mos jetë shumë stabile, sepse njerëzit sot din të hynë në borxh edhe për hijxhë, ose për lukse. Por, tek çështja e borxheve, duhet të shikojmë një aspekt. Sa i kemi nevojën për borxh dhe sa i kemi kapacitetin për ta la borxhin. Kur themi nevojë, për shembull, nuk mos të kërkojmë borxh për të blenë një makinë, një veturë, por të kërkojmë borxh ta zëm për ka ardhur momenti që të ndërtohet një shtëpi, dhe nuk mund ta lëm atë në gjysmë e duke e ditë se na vyn edhe pak para, por nuk i kemi, e në vitin e ardhshëm shpresojmë që nëse shkon viti i mbar me punë, mund t'i lajmë ato para, apo ndoshta jo brenda vitit të ardhshëm, por brenda 2 viteve, dhe do të shkojmë diku, do të kërkojmë para për 2 vite. E në këtë rast, ky është një motiv i pranueshëm shëriatikisht, i arsyeshëm që ne të kërkojmë borxh tek dikush. Dhe kur dikush na jep borxh, ai jo vetëm na ka shliruar si thot populli, por na ka dhënë mundësinë që ta kryjmë punën e ai të na pres. Dhe në këtë rast ai ka fituar sevap sa gjysmën e atyre parave po të jep të sadak tek një fukara. Pra shumë sevap të jepet borxh dikujt. Nëse ndodh diçka e papritshme dhe nuk mund ta lash borxhin, atëherë është sprovë kjo. Por mbaje mend këtë hadith që do ta citoj tani kuptimin e tij, ku i dërguari sallallahu alaihi wasallam thotë: kush hyn në borxh dhe synon ta laj borxhin, Allahu do t'i ndihmoj atij në larjen e borxhit. Kush hyn në borxh dhe dëshiron të mbetet në te, pra në mendjen e tij thot t'ja marë borgë se kjo ka, unë do t'a blej një vetur, por ndoshta lodhët mas në dojnë ditë dhe thot halal qofshi. A kemi kësi borgëli, sa të dush, plët, të cilët shpresojnë në malin e të afërmit. Dhe sikur e konsiderojnë se pasi i afërmi ka, a i duhet të ndajzë së bashku me mu. E kjo është një koncept, një tërpi, ta quajmë, që islami nuk e toleron dhe nuk e preferon. Erdhe një njeri tek i dërguari sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ishte prej banorëve të Medinës, por kishte ardhur nga periferia
i kishte kërkuar mësime të shpejta dhe i tha të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, "Allimni wa awjiz." Më mëso diçka mua, por shkurt, sepse nuk mund të mbaj mend gjatë, por dua fjali të shkurta. I dërguari sallallahu alaihi wasallam i dha atij tri porosi, pasi i donte të shkurta. Pa, idha kumte fi salatike, fa salli salate mu waddi'in. Kur ta falesh namazin, fale sikur ajtë të ishte i fundit. Sikur ti e di se më nuk do të bish në sejde, por ke për të vdekur pas ti namazin. A do të mendosh për dunjan në atë namaz, apo do të mendosh për ahiretin kur ti ke parasysh sa është i fundit. Pra çdo namaz fale sikur është rasti i fundit që të është dhënë. Thot, wala të kellem bi kelamin ta të dhiru minhu. Në raport me njerëzit, mos e fol një fjalë nga e cila detyrohesh të kërkosh falje, të tërhiqesh. Kur e din se e fyn një njeri, por më vonë ke për të kërku falje, më rënd është të kërkohet falje se sa ta shfrysh vetën dhe ta fysh, ta shash ata. Andaj është mirë pra të mos i folsh ato fjalë mbas cilave nuk mund të qëndrosh. Dhe ka thënë wa ejmi el yase amma fi aidin nas. Thot dhe grumbulloj gjithë pesimizmin. Përqendroje krejt motivin pesimist në atë që kanë në dorë njerëzit. Pra, kur e sheh një njeri se ka pushtet, mos shpreso se të jep pushtet. Kur e sheh një njeri mbi gjitha që ka pasuri, fillo të mendosh se as pak nuk e hisin atë pasuri. Kjo ishte porosia e shkurt që i dërguari sallallahu alaihi wasallam i dha një beduini. Dhe unë me këtë porosi po të drejtohem ty dhe gjithë të tjerëve, të respektuar të leshikus, që mendoni se të afërmit kanë, por ata nuk në ndihmojnë. Shtrohet pyetja, kujt ja ke borxhin pra? Sigurisht edhe ata janë të afërm, dashamirë. Dajt kanë, miqt kanë, por nuk në ndihmojnë. Nëse synohet që të shikohet se kush ka pasuri dhe sa po ndihmon, atër ti ke hap gropa të problemeve. Ti ke mbjell mina të shpërthejnë problemet në raporte me njerëzit, sa që me askën prej këtyre dajve dhe miqve nuk do t'jesh mirë më kur. Se ke mendu, ose jem pështet në mallin e tyre. Çfarë drejtë është që ti të mendosh se ai ka obligim të të ndihmoj. Edhe një herë, po përsëris. Një njeri që ka para dhe i rrin, është sevap të jap tjetrit borx, është shumë sevap. Por, mos të mendojmë që këtë e kanë obligim aq më tepër në këto kohë, ku njerëzit më në dilem binë kur shkojnë për të kërku parat e veta tek borxhliu, dhe më të poshtruar mbesin atëherë se sa ky borxhliu që i ka atij borxh. Dhe këtë gjendje, këtë situatë, këtë mos besim të ndërsjellët e kemi sjell vetë. Unë nuk them se ti pikrisht me emrin tënd të përveçëm je ai fajtori, por këtë situatë ne e kemi sjell. Pun ke, pun nuk ke. Dhe daja jote është në gjendje ta di se po t'jep borxh i bie sikur ty ti fal ato. Dhe shumë prej tyre, prej të afrë, nuk janë gjendje të t'i falin, dhe për këtë arsye, për të mos u ngatru me ty nesër, për të mos ardh afati për t'a la borxhin dhe ti akoma nuk ke mundësi, ata largohen prej